E nderuar zonja kryetare e kuvendit, të nderuar koleg deputet, pas një periudhe thuajse 4 vjeçare nga amnistia e fundit në vitin 2020, një amnistie e pjesme e këti kuvendi pas pandemis, më në fund ja dolëm që sonde të prezentoj për para jush Projekt ligjin për dhënje amnistie nisë me Ministrisë Drejtësisë dhe një premtim i mbajtur i qeverisë shqiptare. Në Republikën e Shqipërisë, amnistia është zbatuar si një politikë penale lehtësuese ndër vite, për vepra të lehta penale, në kuadër të rehabilitimit social të personave që kanë kryer vepra penale, por dhe në kuadër të optimizimit të kapaciteteve në burgje. Gjithashtu amnistia përfaqëson në vetvete një akt përmes të cilës të dënuarve për kategoritë caktuara veprash penale u jepet një mundësi e dytë për të riintegruar në shoqëri, duke patur në konsiderat arritjen e qëllimit që ka dënimi penal. Pikërisht bazuar në parimet e humanizmit dhe parimet e sankcionuara në kodin penal, propozohet sot për miratim në këtë kuvend ky projekt ligj amnistie. Projekt ligji i përcjell nga Këshilli i Ministrave si një propozim i Ministrisë Drejtësisë është rezultat i një pune intensive dhe një analize të kujdesshme dhe rigoroze të kryer në bashkëpunim të ngushtë me drejtorinë e përgjithshme të burgjeve, por dhe me organet e drejtësisë. Kemi studiuar dhe analizuar të gjitha të dhënat statistikore të marra nga sistemi penitenciar, nga ku ka rezultuar se mjaft të dënuar për vepra penale të lehta të cilat vuajnë dënim me burgim, apo kanë kryer pjesën dërmuese të masës së dënimit të shqiptuar nga gjykatat shqiptare. Aktualisht, të nderuar koleg deputet, më lejonit ju jap një statistik të shkurtër të gjendjes sot në sistemin penitenciar. Sot që diskutohet kjo amnisti, nuk besoj se është një dhënë klasifikuar, kemi 5.818 persona që aktualisht gjenden në institucionet tona të ekzekutimit të vendimeve penale. Nga të cilët 3.158 janë të paraburgosur, ndërsa 2.204 janë të dënuar, ndërsa 458 janë nën efektin e një mase mjekësore të dhënë nga gjykata. Sigurisht në numrin total të personave që gjenden sot në institucionet tona, 389 janë për llogari të prokurorisë të posaçme SPAK-ut. Nga të cilët 243 të paraburgosur dhe 145 të dënuar. Shqipëria jo në rajon, por në Evropë ka numrin më të madh të personave të dënuar me burgim përjeç. Po ashtu, vim tek paraburgimi. Referuar standardeve europiane, numri i të paraburgosurve në raport me numrin e të dënuarve, nuk duhet të kaloj në tavan mbi 30% këti numri. Sot, mesatarja e Europës është 28.4%. Ndërkohë që Shqipëria, në këtë moment që po diskutojmë këtë ligj amnistie, ka 58% numrin e të paraburgosurve në raport me numrin e të dënuarve. Çka do të thotë? Nëse për 2204 të dënuar, do të i referohemi mesatarës që ka Evropa, ne do të duhet kishim 661 persona të paraburgosur. Ndërkohë që kemi 2497 të paraburgosur mbi standardet e Bashkimit Evropian. Në një situatë normale, nëse do t'i referohemi standardeve evropiane, për trajtimin dhe mbajtjen e të paraburgosurve, ne do të harxhonim vit 8.6 milionë euro. Ndërkohë, vetëm për shkak të numrit 2497 të paraburgosur mbi mesatarën evropiane, ne i marrim buxhetit shtetit ekstra 24.2 milionë euro në vit.
Kjo referuar kostos që ne kemi sot për mbajtjen e një personi në institucionet tona, që është 36.5 euro në ditë. Fakti që ne kemi një situatë mbi popullimin institucionet tona, e ka konstatuar edhe raporti i CPT-s, një organizëm i Këshillit Evropës që monitoron gjendjen e të paraburgosë dhe dënuarve në Shqipëri, i cili evidenton faktin që Shqipëria do duhet të ndërmarë masa të menjëhershme për t'i dhënë një zgjidhje afatgjatë çështjes së mbi popullimit, paraburgimit, por dhe adresimit me masa penale të kësaj situate që ka sot në lidhje me gjendjen e të paraburgosurve dhe të dënuarve në Shqipëri. Të nderuar koleg, ky numër i lartë personash që aktualisht gjenden në institucionet tona të paraburgimit, por dhe të vuajtjes dënimit, i kemi në një struktur akomoduse të shpërndarë në teritor, 10 nga cilat plotësojnë të gjitha standardet e bashkimit evropian, pra si infrastruktura fizike, ndërsa 10 struktura të tjera i kemi të trashëguara nga koha e komunizmit, për të cilat si pas një master plani që ne tashmë e disponojmë, do duhet i mbyllim deri në vitin 2030, sepse, dhe të themi, janë poshtë nivelit të standardeve të trajtimit, të të paraburgosurve dhe të dënuarve, si pas këti kuadri ligjor që kemi në fuqi, por edhe si pas standardeve të bashkimit evropian. Gjithsesi, e bëra këto panoramë për të sjellë vëmendjen tuaj, që kjo amnisti, përveç parimeve të humanizmit, sepse është një akt mëshire i kuvendit, ka si qëllim edhe uljen e mbi popullimit në sistem. Sepse duke ullur mbi popullimi, le themi krijon kushte optimale për trajtimin e pjesës tjetër, që do të vazhdojnë të vuajnë dënimin në burgjet tona, por dhe do të presin të paraburgosur shqiptimin e një dënimi ose jo nga drejtësia shqiptare. Nga kjo amnisti që do të marrë votën tuaj sonte, përfitojnë 1.100 të dënuar me burgim, nga të cilët 700 do të lirohen me njëherë sa po ligjit hynë fuqi, ndërsa 400 të tjerë, le të themi, përfitojnë ulje dënimi. Dhe 2.700 persona në shërbim prove, le të themi, do të jenë përfitusit nga kjo amnisti që do të votohet sonde. Tani, unë dua sigurisht të jem i qartë dhe i drejtë për drejtë. Nga kjo amnisti nuk do të përfitojnë personat e dënuar me burgim përjetshëm, personat që i shmangen drejtësisë dhe që janë shmangur drejtësisë, dhe nuk do të përfitojnë as nga amnistia, por as ulje dënimi personat e dënuar nga gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, sepse për ndjekjen penale as që bëhet fjalë. Do të përfitojnë personat të cilve ju ka marrë formë prerë vendimi dhe në datën 31/3/2024. Dhe ky është shtyrja e afatit e marrjes formë prerë vendimit, sigurisht është pjesë e amendamentit propozuar nga Zoti Bardhi. Po ashtu, nga varianti fillestar i amnistisë i miratuar në Komisionin e Ligjeve, përfitojnë nga amnistia të dënuarit burra që ju kanë mbetur pavuajtur më pak se 4 vjet ose që janë dënuar deri në 4 vjet, të dënuarat gra me vendim formës prerë deri në 5 ose që ju kanë ngelur pavuajtur 5 vite nga dënimi i dhënë, sigurisht përfitojnë të miturit, personat e dënuara gra që në datën e jus fuqit të ligji janë baras ose mbi moshën 50 vjeç, personat bura të cilat në datën e jus fuqit të ligji janë baras ose mbi 60 vjeç,
dhe personat e dënuar me burgim, të cilët në kohën e kryes veprës penale kanë qenë baras ose nën moshën 18 vjeç. Sigurisht, to janë parimet e përgjithshme të kësaj amnistie, por ky ligj ka edhe kufizimet përkatëse. Dhe kur flasim për kufizimet, mund përfitosh për efekt të masës dënimit, por nuk përfiton si vepër penale. Dhe në këtë draft ligj, vetëm 5% e veprave penale që ka ky kod, le të themi, shtrihet ky ligj amnistie. Për 95% të veprave të tjera të kodit penal, nuk do të jenë nën efektet e këtij ligji amnistie. Jemi kujdesur që në këtë amnisti, kategoria e subjekteve që nuk përfitojnë nga amnistia, sigurisht duke u nisur dhe nga kriteret ndaluese që ka, të kemi një parashikim përgjithshëm për uljen e dënimit. Në variantin e miratuar në Komisionin e Ligjeve, por dhe i propozuar nga qeveria, ka qenë një vit për burrat dhe një vit e gjysmë për të dënuarat gra. Sigurisht ne kemi pranuar propozimin e bërë me amendamentin e opozitës, e Zotit Bardhi, që ulja e dënimit të shkoj në një vit e gjysmë për burrat dhe në dy vite për gratë, si një mas lehtësuese e cila është në përputhje të plot me parimet e humanizmit. Lidhur me ndjekjen penale, për veprat leta penale është ruajtur kufiri i ndarjes kundravajtje penale me krime. Maksimumi deri në 2 vjet, të cilat do të përfshirë në këtë amnisti. Pra, kjo amnisti shtrihet mbi ndjekjen penale vetëm për kundravajtjet penale. Dhe juristët e dinë që ky kufi është 2 vjet. Kemi vlerësuar se është e përshtatshme kjo mas, pra që të shuat ndjekja penale për të gjitha çështjet që janë në hetim apo në gjykim, ende pa marrë vendimi formën e prerë sa i takon ndjekjes penale. Po ashtu nga ndjekja penale, me këto amnisti, do të përjashtohen të gjitha kollëzimet që ndodhen organet përkatëse për disa lloje veprash penale të kryera gjatë grumbullimeve dhe manifestimeve të zhvilluara deri në datën 31/3/2024. Çka do të thotë për protestuesit e opozitës, pa dallim ndarjesh në kohë, por për një kategori veprash penale, të cilat janë listuar dhe që lidhet me këtë kategori, do të kemi pushim të ndjekjes penale në çdo fazë të hetimit apo të gjykimit për këtë kategori veprë. Tani, se cilat janë veprat e listuara, Zoti Bardhi do t'i propozoj në amendamentin e ti që do t'i parashtroj këtu pasmeje, por kjo do t'jetë sa i takon ndjekjes penale. Dhe më lejoni t'jap një shifër, të cilën e kemi të rakorduar me organin e akuzës, janë 232 çështje penale që le të themi do të përfitojnë nga kjo amnisti sa i takon ndjekjes penale. Sigurisht flasim për çështje sepse numri i personave që përfitojnë nga kjo amnisti sa i takon ndjekjes penale sigurisht është në disa fish sepse ka një çështje penale me 10, 15 apo 20 persona që kanë qenë në hetim apo gjykim. Edhe kjo është pjesë e amendamentit që është pranuar. Sigurisht, projekt ligji për amnistin ka patur një vëmendje të veçantë tek gratë dhe të miturit. Dhe kjo është edhe një dimension tjetër human i kësaj amnistie. Tani, po t'i referohemi numrit të grave që kemi në institucionet tona, janë 42 gra të dënuara dhe 27 të mitur. Dhe 31 gra
janë me masë mjekësore, për shkak se kanë kryer një vepër penale, por kanë marrë një masë mjekësore për shkak të gjendjes së tyre të rëndë të shëndetit mendor. Nuk është i madh numri i grave që përfitojnë nga kjo amnisti me lirim të njëhershëm. Janë 11 gra, por numri i grave që përfitojnë nga ulja e dënimit, duke e rritur kufirin nga një vit e gjysmë në dy, është shumë i madh. Dhe kjo do t'ju jap mundësinë që brenda një periudhe, deri në shtator të këtij viti, ne pothuajse për një kategori veprash penale të përfitojnë dhe të lirohen një numër i lartë dhe i konsiderueshëm i grave dhe vajzave që aktualisht gjendet duke vuajtur dënimin. Ndërsa numri i tmiturve që përfitojnë nga kjo amnisti është 11 tmitur, të cilët lirohen më një herë nga kjo amnisti. Duke e vlerësuar këtë projekt ligj në tërsinë e tij, si një nga nismat më të rëndësishme të qeverisë, me ndikim direkt tek dënuarit, tek familjet e tyre dhe tek sistemi i univuetjes dënimit, vlerësoj se tashmë është përgjegjësia jonë e secilit prej deputetëve në këtë sallë që ta votojmë dhe ta miratojmë këtë amnisti. Duke patur në konsiderat edhe pritshmërinë e grupeve që preken nga ky projekt ligj. Është amnistia më e shumë debatuar në këto 32 vite në këtë sallë. Nuk e dim fakt se pse ndodhi kjo, se nga i herë du të kesh edhe fat për t'i bërë gjërat si duhet, por u depozituan dhjetor dhe u bë objekt i një debati dhe një diskutimi politik shterp, pa e marë mundimin askush që të ullet dhe të lexonte ligjin se çfar kishte në fakt i ligj amnistie. A thua se në konspiracion të plot, ne këshim rënë dakord, apo po bënim një ligj amnistie për të boshatisur burgjet nga personat e dënuar nga drejtësia, nga personat e dënuar dhe që paraqesin rrezikshmëri shoqërore, kur në fakt, në parimet dhe shtyllat kryesore të çdo amnistie, ka qenë veprat e lehta penale dhe një kategori të dënuarish, ju kanë ngelur shumë pak kohë nga vuajtja e plotë e dënimit, me qëllim që t'u jepet mundësia të bashkohen me familjet e tyre, sepse në fund të fundit janë qytetarë shqiptarë, janë pjesë e jona, pjesë e kësaj shoqërie, që në një moment jetës tyre kanë rënë në konflikt me ligjin penal, kanë marrë një dënim nga drejtësia, kanë vuajtur pjesën më të madhe, dhe është detyrë e kësaj shoqërie që ne t'ju japim mundësinë që ata të rehabilitohen dhe riintegrohen këtë shoqëri. Madje shqetësimi i këtij kuvendi do duhet të jetë faza post-lirim, punësimi, riintegrimi, risocializimi, sepse janë kategori vulnerabël me shumë trauma në jetën e tyre. Dhe ky në fund fundit është edhe qëllimi që ka amnistia në kushtetutë dhe në ligj. Akt mëshire, akt human i sovranit. Dhe me qëse jemi të kjo pikë, më mirë vonë se kur, i duruari i fituari, sepse këtu ku isha unë, një sekondë braqe, sepse këtu ku isha unë, ishte karige dhe grumbull me karige, deri para pak kosh, po në këtë mujt qenë Ramazanit, Zoti e deshti që gjitha palët u këthynë vendet e veta. Tani nuk u bëhe mundur djetor, as një anar, as shkurt, as mars, se kështu me sa duket pas ka qënë e shkruar, që një akt mëshire dhe një akt humanizmi shkon fix me një mujt qenë që është mujt Ramazanit. Kështu që unë gjej rastin, falenderoj kolegët e opozitës, që u bën konstruktiv në këtë diskutim dhe u bashkuan me ne për dhënë votën për këtë amnisti, sepse të nderuar koleg, nga kjo votë që do jepni sonde,
i kam marr letja për mendje emrin, po jo mbi emrin, do të përfitoj 2 vjet ulje dënimi, se nuk arrim do të talirojmë nga burgu për shkak të këtyre kufizimeve që ka ligji amnistisë. Alia nga Berati, 64 vjeç, e cila mbas kësaj vote do t'i zbriten 2 vjet, e cila vetëm 2 muaj më parë humbi bashkëshortin dhe nuk e pati mundësinë që t'i gjendej pranë për një vepër penale që nuk dua ta lexoj, sepse po t'ua them se për çfarë vepre është në burg, ju do thoni ta fusin për gjithë kategorinë tjetër të dënuarve që gjenden duke vuajtur dënimin. Kështu që ju ftoj ta votoni këtë amnisti me të dy duart dhe jo me një, dhe shlirohuni nga mosbesimi se brenda këtyre rreshtave të kësaj amnistie jeni të bindur që nuk ka asnjë konspiracion. Nuk përfitojnë personat e dënuar me burgim përjetshëm edhe herë, nuk përfitojnë personat e dënuar nga gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, dhe nuk përfitojnë personat që janë fshehur drejtësisë. Respekte dhe pres me padurim të numëroj votat e këtij kuvendi në mbështetje të kësaj amnistie. Faleminderit.